Mi mbrëma të gjithëve, ju përshëndes nga studio emisionit tim Pushteti, jemi gjithmonë live këtu në Fax News, ndërkohë për gjithë ju që po më ndiqni sigurisht ndoshta edhe në Fax Web dhe Fax News, si dhe në platformën Klanim. Pra jemi me ju në të gjitha dimensionet. I ftuari im për sot, me cilin do të qëndroj gjatë gjithë emisionit tim, është një përfaqësues prej shumë vitesh i politikës shqiptare, është përfaqësues i kampit të djathtë, deputeti i Partisë Demokratike, nënkryetari i Komisionit Ligjeve. Me të në një bashkëbisedim do të përpiqem t'i hedhim një sy sa më të gjerë, nuk mund të them 360 gradë, por sa më të gjerë, të zhvillimeve politike dhe veçanërisht ku ndodhet sot ai vet, por edhe forca e tij politike në skakierën politike të sotme. Ndjekim vëzhgimin tim dhe kthehemi me të në studio. Kuptuat nga vëzhgimi im se kam në studio zotin Ort Bylukbashi, deputeti i Partisë Demokratike, nënkryetari i Komisionit të Ligjeve. Mirëmbrëma Ort. Falenderoj. Është hera e parë në Fax News? Jo, kam ardhur dhe më herët, po hera parë në emisionin tuaj shumë. Të falenderoj, ke qelluar në një vjetorin e emisionit tim dhe një vjetorin e rikthimit tim në ekran dhe për këtë të falenderoj edhe një herë më shumë. Jemi sot në 2 nëntor, jemi në një situatë kur Partia Demokratike është ndarë në 2 panorama, është ndarë në panoramën e saj në krizën e brendshme, por është ndarë edhe në përfaqësinë e saj më në fund, pra një gjë e mirë kjo mbas 2 vjetësh e ca, pra pjesëmarrjen e saj në parlament. Ajo është pjesë e parlamentit dhe pjesë e gjithë punës së saj. Këto të dy janë të lidhura në një farë mënyrë si njërin komunikuese. Sa e bën kjo të mundur që të ketë kohezion në grupin parlamentar të Partisë Demokratike? Mbi vendime të rëndësishme flas. Së pari unë do të thoja që rikthimi jonë që u pasi diçka e rëndësishme në parlament dhe edhe e debatueshme, sepse shumë veta përpiqen të kuptonin pas pretendimeve për masakrë zgjedhore, pse ktheheshim në parlament, pse e pranonim. Sepse fundja në 2 vite gjysmë të fundit, edhe baza e Partisë Demokratike filloi të mësohesh me një realitet tjetër. Ose unë do të thënë një lloj, po themi, imponimi dal nga dal, jo, ai flegmatizëm jo, se në fund kemi bërë protesta të zakonshme. Masive. Filluam me një diçka që ishte vërtet, kemi bërë protesta më herët, por pastaj në fillim ishte çadra, e debatueshme gjithashtu. Nga shumë, është edhe më e thjeshtë ta gjykosh më pas. Është ata që gjykojnë më herë para se të ndodhë, ata kanë atë virtytin e gjykimit, po themi kanë apo s'kanë drejt më pas shihet. Por kemi bërë protestat më mëdha, kemi bërë aksione shumë të mëdha politike. Në një farë masi një parti institucionesh, siç është Partia Demokratike, parti e të djathtës, qendrës djathtë, konservatore, një pjesë të rëndësishme të vlerave të saj, pra që do të thotë sistemi për të sistemi me shteti, funksionimi i shtetit në favor të individit, është shumë i rëndësishëm. Ne dolëm rrugë. Sigurisht që mund të ishte e drejtë që ne të përplaseshim edhe në protesta, por një 2 vite e gjysmë që na bëri të humbnim një element shumë të madh, që është ndoshta është arma më e madhe që ka një opozitë, që është parlamenti. Sigurisht janë armë e madhe, janë, po themi, sigurisht edhe protestat e tjera, por parlamenti është një instrument i cili, ose përfaqësimi parlamentar, pra se ne s'kemi parlamentin kontroll, është një instrument shumë i madh që na jep mundësinë që të shpalosim qëndrimin tonë, bëjmë opozitë fort, nga ana tjetër të parashtrojmë kush janë idetë tona. Në momentin kur e humb është një pamundësi e madhe. Ne këtë e kemi parë në këto vitet që shkuan, në mënyrë të veçantë gjatë vitit 2020. Patëm Partia Demokratike që e pjesë, absolutisht, Partia Demokratike që pjesë i një aksionit madh politik që ishte Këshilli Politik. Ishte një rekuperim i madh i kësaj moshyrje, një instrument goxha i rëndësishëm, dhe u mbështet nga partnerët ndërkombëtar. Ne patëm një rol shumë të rëndësishëm aty. Ajo që kuptova unë gjatë gjithë asaj periudhe, duke qenë dhe përfaqësuesi i Partisë Demokratike dhe po themi një nga 2 përfaqësuesit e opozitës, kuptova që ne ishim një pamundësi për të imponuar qëndrimet tona, sepse nuk ishim parlament.
Nëse të njëjtin proces ne do të kishim patur në parlament, ne do të kishim qenë në gjendje të impononim rregulla shumë të forta për atë aksion të madh politik siç ishte reforma zgjedhore brenda Këshillit Politik, garancitë që ajo prodhon në procesin zgjedhor dhe mbi të gjitha nuk do ishte ndryshuar sistemi zgjedhor në mënyrë të njëanshme siç bëri Rama, duke hequr koalicionin e madh, duke thërmuar atë koalicion të madh që kishte ngritur Partia Demokratike për gjatë një 4 vjeçari. Pasoja ishte humbja e zgjedhjeve, ku sigurisht Rama ka vjedhur e ka bler vota pafund, por mosqenia ne bashkë në një koalicion na kushtoi dhe nëse ne do të kishim qenë në parlament, ashtu siç unë ndër ata të tjerë që mund të kenë parlemruar, e parlemruan kreun e partisë, mos ta bënte atë veprim para se ai ta anonconte. Tani, në gjithë të gjendemi në një situatë ku mbas 25 prillit ka zhvillime që kanë çuar në këtë debatin e madh. Ne jemi në parlament, duhet bëjmë opozitë, ndërkohë ka një situatë të fortë brenda partisë, gjë që e dyzon fort. Sepse duket parlamenti salla e kuvendit duket si vetmi ambient ku në një farë mënyrë demokratët edhe të sforcuar nga situata mblidhen bashkë. Duket sigurisht business as usual, pra sikur puna vazhdon njësoj, debatojmë ne në ligjesh e tjerë, ndërkohë që situata është, ndërkohë shqiptarët vidhen për ditë nga Edi Rama, është një qasje prej sultani në qeverisje, ndërkohë shqiptarët kanë nevojë për një opozicion shumë të fortë, por po ndodh një situatë shumë e fortë brenda opozitës, brenda Partisë Demokratike, që ka nevojë të japë zgjidhje. Kështu që ky dyzim i madh, ndërkohë që kemi rikuperuar këtë instrument fort, diçka është humbur diçka tjetër. Na mungon një, po themi, fuqia shtytëse nga mbrapa. Por gjithsesi për tema të rëndësishme, apo është gjetur një farë kohezioni? Sigurisht, domethënë ne do të vazhdojmë pra në mënyrë natyrale, të gjithë ne jemi deputet të opozitës. Është një parti demokratike, Partia Demokratike është ideja për të mos e parë si dramë, si përçarje, si siç e thonë italianët, shpata e Demokleut. Jo gjithë këqijat vinë për të bërë dëm. Mbas 25 prillit, me sa dukesh, PD-ja rrezikonte një gjë të madhe. Në dy drejtime. Ndërkohë që zgjedhjet ishin humbur, arsyeja e diskutoj. Por zgjedhjet ishin humbur, ne nuk ishim pushtet, ishim për herë të tretë në opozitë, për një mandat të tretë, ndërkohë që kjo është hera parë që ka ndodhur një herë në opozitë. Pra, drama është shumë e fortë, edhe për bazën e Partisë Demokratike, zhgënjimi e tjerë, dhe risku ishte që partia dal nga dalë të binte në një lloj letargjie. Por nga ana tjetër, ajo që po krijonte një shkëputje më pas midis bazës partisë dhe leadershipit ishte një rritje dukshëm e një trendi autokratik brenda partisë. Dhe me një shpejtësi edhe shumë të madhe. Dhe kjo më jep pas zgjedhjeve. Nuk mendoj që ka nisur pikërisht tani. Jo, ajo është vetëm për shpejtimi. Për shpejtim. Pra, domethënë ndërkohë që është një kurs që kishte nisur herët, menjëherë mbas zgjedhjeve pati një përshpejtim. Dhe kjo më pas, me një seri veprimesh, përfshirë dhe më i rëndësishmi që ndodhi ishte i datës 9 shtator, me de facto largimin e zotit Berisha nga grupi parlamentar, edhe pse u fol për një pezullim, pra tashmë edhe gjithë diskursi, edhe i leadershipit është e qartë, e kanë dashur ta përjashtojnë. Pra, është më mirë të jemi të vërtetë kur i themi gjërat dhe kur i bëjmë. Ai ishte momenti i fundit i cili çfarë prodhoi një lëvizje politike që tashmë ka marrë atë që gjithë njohë emrin foltore. Por që foltore apo çdo emër tjetër është qartas një veprim, është janë zhvillime politike që po energjizojnë bazën e partisë, po energjizojnë partinë, ndërgjegjësojnë individët antar, por edhe strukturat, leadershipin, edhe ata që po na shohin rrotull. Ka debati është goxha edhe rrotull nesh. Duhet ta themi që është debati kryesor sot në Shqipëri. Nëse nuk do të kishte ndodhur, unë mendoj që partia do të shkonte në një letargji pra drejt një gjumi vdekje. Në fund fare, do të ishte pamundur që partia... Do të humbiste edhe në numra. Dhe sigurisht, pra, do të kishim atë që ishte një lloj rrjedhje, një lloj hemoragjie, një lloj tretje e partisë,
që se kur thyen dy pjesë dhe mund t'i ngjisësh, mund t'e shohësh dhe gjurmën për një kohë të gjatë. Pra e kupton edhe vite më pas që dikur ka patur një frakturë. Partia s'është më monolit, po janë dy grupe, megjithatë është prap një. Kurse kur tretet, ato grimcat që ikin, ata antarët individual, ata që përbëjnë bazën që punon realisht, më pas nuk kthehen më, partia bërë gjithmonë më e vogël. Dhe çështja shtrohet është si mund shkosh në një fitore kur baza zvoglohet. Pra, kjo ishte flasim i këtij kontekstit Partisë Demokratike në një Shqipëri që është e tëra në krizë. Vetëm sot lexova shifrën e shqiptarëve që kishin aplikuar për llotarinë amerikane, ishin mbi 240.000. Është qartazi. Një shifër e jashtëzakonshme dhe ishte më pak se vjet kishte qenë mbi 340.000. Po flasim gjithmonë më shumë për shpopullimin e Shqipërisë, por në fakt kjo po ndodh për shkak se shqiptarët duan të ikin atje ku ka më shumë garanci, sepse këtu nuk kanë shpresë. Tu po ikin njerëz cilët kanë të ardhurat. Shpresën e marrin nga të dyja palët apo jo? Dhe sigurisht po, shpresën e marrin nga dyja palët. Dhe dyja palët përprodhojnë kemi një sistem qeverisës ai që është, pra gjithmonë më despotik në mënyrën se si qeverisë. Edhe sot ne patëm parlament një ligj që nëse do të kem mundësinë ta them dy fjalë mbi të, ky ligj për bashkëqeverisjen, e gjithë analiza mund të çon tek një përfundim. Ai është një ligj i cili është produkt mendor i një kryeministri që mendon që ka çdo gjë në kontrollin e tij. Ka tashmë 4 vite që qeverisë me mazhorancë një ngjyrëshe, vetëm Partia Socialiste, nuk e kanë nevojën askujt, dhe kjo erdhi si pasojë një marrëveshje që hoqi koalicionet, ajo 2017-s, që është një gabim fatal, po aq sa ishte mosqenja në parlament që hoqi më pas edhe në aspektin kushtetues koalicionin. Dhe tashmë është një 4 vjeçar tjetër, pra dhe një projekcion tjetër 4 vjeçar. Pra ai e sheh Edi Rama, e sheh qeverisë si diçka që është tërë në kontrollin e tij, nuk ka pushtet vendor, nuk ka institucion pavarur, nuk ka gjykatë kushtetuese që ta kontrastojë dhe mendon një ligj ky i bashkëqeverisës ku e gjithë pushteti grumbullohet në një super agjenci që ka ai nën kontroll. Përsëri një përqendrim pushtetesh tjetër. Për mua është një, po themi, është produkti i të menduarit autokratik të këtij kryeministri. Kjo është nga një krah, nga krahu tjetër kemi një opozitë e cila qartazi tashmë, jo vetëm ka humbur zgjedhjet, jo vetëm ka një krizë të fortë, po themi, brenda saj. Si çdo gjithmonë pas një palë zgjedhje që humbiten për sa do lloj arsye, dhe një perspektive një 4 vjeçare që do thotë 12 në fund fare, por edhe që nuk inspiron me leadership. Është një leadership që ka prodhuar humbje deri këtu. Por ndërkohë, kështu që në këtë situatë njerëzit kërkojnë zgjidhje. Në Shqipëri, në gjykimin tim, nuk ka më shumë se 2.5 milion banor nga 4.7 milion shtetas shqiptarë që janë të regjistruar në jetën civile. Që do thotë ne kemi një hemorragji të madhe. Dhe do vazhdoj. Dhe kjo po shihet për ditë, domethënë nuk ka njerëz që të punojnë, nuk ka treg, nuk ke ku të shesësh, nuk e. E gjitha kjo, po nuk ju dha një shpresë që gjërat mund ndryshojnë. Dhe në atë pjesën e vogël të madhes, ndryshimet në Partinë Demokratike, nëse do të çojnë një gjë inspiruese, një gjë model të ri, që mund të prodhojë një spiral demokratizues edhe më gjerë në spektrin politik shqiptar, mund të hedhë bazat që mbas 30 vitesh tranzicion të fillojmë të shohim një kapitull tjetër. Megjithatë, Partia Demokratike me ardhjen e saj, me hyrjen e saj në parlament, lëshoi shumë propozime menjëherë, shumë tema menjëherë mbi tryezë, në të cilat ishte vetingu i figurave të larta politike, ishte komisioni Beketi që u hodh poshtë, 6% i TVSH-s, pra ulja e TVSH-s e të tjerë. Sigurisht edhe bashkëpunimi për reformën territoriale dhe për reformën zgjedhore. Vetingu i politikanëve. Ishte kaq urgjent, ishte kaq i domosdoshëm, veçanërisht në situatën ku është Partia Demokratike sot, dhe ndërkohë kur kërkohet të bëhet nga një SPAK aq shumë i anatëmuar dhe i goditur nga Partia Demokratike? Së pari, unë nuk jam politikan populist. Pra, ndërkohë që ne të gjithë, po themi, legjitimime marrim nga populli, ti je populist është diçka tjetër. Dhe unë nuk preferoj që gjërat t'i shoh me një sy pak më të ftohtë. A ka nevojë që politika shqiptare të pastrohet nga
lidhjet me krimin dhe nga korrupsioni, pa diskutim. A bëhet kjo do të më goditur, unë dyshoj për këtë. Jo shihni për shembull, kemi lidhjen e kriminalizimit, i cili ka dhënë efekt, megjithatë ende tentojnë të futen politik persona që kanë edhe dënime. Në mos në pushtetin qendror, pushtetin lokal. Zgjedhjet e 2019 ne e pam dhe një pjesë atyre që ikën se pikërisht për probleme. 4 prej tyre ikën për ti. Ndërkohë që korrupsioni është galopant, po është gjithandej, fillon nga korrupsioni i vogël deri korrupsioni gjigant. Ne sot kemi një mënyrë qeverisje korruptive që e quajnë PPP. Pra, është një dimension gjigant korrupsioni, e parashikuar fuqishëm edhe në buxhetin e fundit. Që shitet si mënyrë qeverisje. Po, sigurisht që ta parashikosh në buxhetin e fundit, sepse në buxhet, sepse ajo aty futet tek buxheti është ku futet pompa që thith parat më pas, parat e shqiptarëve. Që taksat tona janë. Sigurisht. Atëre, po, nuk është tenderi korruptiv me 10, 20 apo 30%. Jo, është një skeme tëra që parat e taksapaguesve kalojnë tek privati, nëpërmjet PPP-sh, nëpërmjet një koluzioni, një lidhje të ngushtë midis shtetit dhe privatit, nuk bën dot dallimin kush ka përgjegjësi, shteti apo privati. Në fund fare nuk je në gjendje të gjykosh politikanin, se ai thotë nuk e kam bërë unë gabimin, e ka kontrata 20 vjeçare koncesionit, nuk mund të marr unë përgjegjësi me votë për një gjë që se kam firmosur unë, por ama paratë e shqiptarëve vazhdojnë e ikin. Atëherë ky është një model, dhe këtë model qeverisje e ka sjellë Edi Rama, që është një model grabitqar që shkon përtej korrupsionit. Në fakt dhe vetingu i politikanëve dhe nevoja për veting i shkërmoqur nga Komisioni i Venecias. Po, në vetingu. Por dhe vetingu i gjyqtarëve është parë me rezerva. Ju keni ishit shprehur diku që më mirë dënimi i 30 ekzemplari i 30 gjyqtarëve se largimi i 300. Atëre, domethënë, përsa i përket vetingut politikanëve, unë jam për llogarit Partisë Demokratike. Kauza është e Zotit Basha në 2018, por e kam mbrojtur publikisht në parlament edhe në Komisionin e Venecias për gjatë shtatorit deri në dhjetorin e 2018. Kam patur dhe unë bindjen time që ndoshta ishte një rrugë, megjithse në planin personal, unë nuk jam politikan, thjesht politikan. Kam dhe një bazë time nga kufi, kam disa parime qoftë të profesionit tim, të cilët nuk më lejojnë të pranoj çdo lloj kompromisi. Dhe unë që në fillim kam menduar që ishte diçka e gabuar. Pse? Se unë besoj që mekanizmi i vetingut është mekanizmi i gabuar. A e them vetëm unë jo, e thot Komisioni i Venecias. Në dhjetorin e vitit 2015, në raportin para prak për reformën drejtësie, Komisioni i Venecias shprehet me nota të zeza për vetingun si koncept. Sepse është destabilizues dhe mund të çojë në kontroll në kapje nga ai që kontrollon vetingun, në rastin e gjyqtarëve apo në rastin e politikës. Po në zvarritje po mund të çojë në destabilitet. Gjyqtar apo politikan, deputet të cilët nuk e kanë mendjen të bëjnë përfaqësimin se kanë hallin që mund të ndodhi. Si mund të jenë nën trysni, apo mos është mirë që shkojnë tek shefi dhe të jenë të sigurt. E përjedhojnë të humbasin autonominë e tyre, të flasin gjithë me fjalë. Ajo po ndodh në gjyqësor, por është sigurt kjo do ndodhi. Tani, pa na duhet në vetingu politikanëve ose kontrolli politikanëve për t'i çuar ata më pas në gjyq dhe në burg. Po. A kemi instrumenta për të bërë këtë? Po, kemi. Kemi LDKP-n, kemi SPAK-un, kemi ligjin antimafia, kemi ligjin e transparencës, dhe në fund fare edhe i largojmë me votë. Pra janë nëse ne do të garantojmë votën e shqiptarëve, do t'i mbrojmë ata nga trysnia që prodhon shteti, se mund të arrihen edhe këto ndërhyrje, vjet ne patëm pamundës se nuk ishim parlament që të shtrëngonim edhe më fort vidat e sistemit. Nëse ne i vëmë këto, dhe shqiptarët e dinë që me votën e tyre janë efikas për të larguar politikanët ose një klasë të tërë politike që si pëlqen, aty që këto janë momente vetingu. Por është më mirë gjykoj unë përsëri që një trupe fort gjyqësore dhe me SPAK-un të fort, në vend që të merret me një veting administrativ, që gjyqtarët apo politikanët t'i çojnë në shtëpi, jo, t'i hetoj dhe t'i çoj në burg. Dhe përsëri, e them përsëri, më mirë 30 gjyqtarë apo 30 politikanë të dënuar me dënim ekzemplar. Jo ekzemplar, me dënimin e drejtë. Është më e rëndësishme dënimi i drejtë. 5 vjet, 5 vjet. 2 vjet, 2 vjet. Po jo domosdoshmërisht 10 vjet.
por i është provuar në sytë të gjithëve, nuk ka diskutim, dhe ai prodhon një efekt më të madh se sa thjesht heqimi klasë politike. Se në fundit ne jemi këtu është. Kështu që është më rëndësishme të bësh betejën e drejtë dhe të vërtetë se sa të hedhësh një tezë shumë populiste. Ne e dim që Komisioni i Venecias, që ishte edhe në dieni të qëndrimit tonë, ku spaku duhet ishte mekanizëm që atëherë në 2018, na thanë atëherë që ne e shohim me problem propozimin tuaj. Në qëllimi është fisnik, por mënyra se si mund bëhet mund të jetë problematike. Tani, në këtë pikë unë nuk mund të dal mbi Komisionin e Venecias. Dhe në këtë debat, unë preferoj që të drejtohemi tek çështjet më të rëndësishme se sa kjo. Unë e thash më përpara që kemi një mënyrë sultanore qeverisje. Thash që ligji për bashkëqeverisjen vjen si pasojë një të menduari që askush nuk e frenon këtë kryeministër. Atëherë ne sot na duhet një sistem zgjedhor i cili frenon këtë kryeministër. Nuk prodhon një mazhorancë blok të vetëm një partie, se qartazi nuk ka demokraci të mjaftueshme, ku partia kontrollon kryeministrin e vet. Është rënë dakord për reformën zgjedhore, pra për komisionin e posaçëm. Flas janë uvertura boshe. Partia Socialiste madje ka zgjedhur edhe krehun, ndërkohë që pret propozimin nga Partia Demokratike për atë pozicion. Është një tango që nuk prodhon asgjë. Kjo është tipike. Sepse e parë nëpërmjet ekraneve sa mirë njerëzit, qytetarët e thjeshtë thonë sa mirë mund të ulen dhe mund të rregullojnë diçka, sepse një sistem zgjedhor patëm që prodhoi që, po marr një shembull, Lëvizja Socialiste për Integrim pati mbi 100 vota dhe mori 4 deputet. Ndërkohë kemi sot PSD-n me 3 deputet, me 4 deputet nuk i diçka e tillë, më pak se 30.000 vota, pra. Patëm nonsense. Pra kemi një sistem zgjedhor që është i padrejtë, është shumë problematik, është toksik, ka futur një klientelizëm të skajshëm, një korrupsion të skajshëm politik, brenda partive politike tashmë, janë kandidatët e njëjtës parti që i vjedhin vota njëri tjetrit, blejnë votat e njëri tjetrit, dhe kjo nuk thot një parti apo tjetër, të gjithë e kanë kështu. Dhe kjo do ta helmojë gjithmonë më tepër. Pra ne na duhet mendojmë me kujdes dhe të shohim kush është zgjidhja në të ardhmen. Për çështjen e korrupsionit, për çështjen e korrupsionit politik, për çështjen e mosfunksionimit, padrejtësisë në raportet e votave, po mbi të gjitha, një sistem i cili kufizon kryeministrin. Një kryeministër i fuqishëm nuk është keq sa kohë ka garanci tjera që e mbajnë në fre. Kurse, kështu, pa kontroll, është e rrezikshme. Kështu që na duhet që të bëjmë reforma të cilat janë të vërteta, nuk janë reforma thjesht i hedhim tani me tryez. Dhe nuk është reformë të hedhësh një draft të gatshëm. Reformë është kur ulesh, diskuton, bie dakord me palën tjetër kush janë objektivat, gjen zgjidhjen dhe në fund prodhon draftin. Këtë e bën dhe më të pranueshme gjerësisht, po dhe më të zbatueshme. Në fundit duhen 24 vota në çdo rast, si për vettingun e gjyqtarëve, edhe për sistemin zgjedhor. Duhet gjetur kompromis. Do të martohet interesi i palëve në respekt interesit publik. Pa diskutim. Publicitet pak minuta orë, do të kthehemi bashkë në studio.